Gjatë një interviste, nutricionistja Anisa Kakia ka folur më shumë mbi mënyrën tonë të ushqyerit, cilat ushqime janë të dëmshme, por jo vetëm. Pjesë nga intervista. Cili ushqim që konsumojnë shqiptarët konsiderohet i dëmshëm? Nuk është tek ushqimi në veçanti, sa është tek kombinimi i tyre, siç është për shembull kombinimi i mishit me brumin. Problemi është tek kombinimi. Njerëzit hanë mish dhe bukë bashkë. Enzimat që duhen për të tretur mishin, sidomos një mish që është i djamosur, është ndryshe nga enzimat që kërkojnë tretjen e ushqimeve që përmbajnë një seshtet. Mishi, nëse e konsumojmë dhe është një mish që përmban shumë djam, është mirë të kombinohet me perime të lëngshme që ta bëjnë tretjen më të kollajt. Një nga arsyet pse disa gjëra bëhen të pashëndetshme në trupin tonë është jo thjesht për faktin se sa kalori kanë, por se si i kombinon se sa shumë rrin në aparatin tretës. Si ta kuptojmë se çfarë ushqimesh nuk duhen kombinuar? Merr parasysh që të gjitha gjërat që përmbajnë shumë proteinë dhe djam njëkohësisht është mirë që të kombinohen vetëm me perime. Nëse po konsumojmë një mish që është pak më i dobët, për shembull, një fileto pule, edhe nëse e kombinojmë me një seshte, nuk ka ndonjë problem të madh, sepse varet se cilat pjesë të aparatit tretës ti po vën në punë. Mëlçia punon shumë më shumë kur konsumojmë gjëra që përmbajnë djam, lodhet më shumë. Ideja është që t'ja bëjmë të thjesht trupit që të tresë ushqimin, nuk është thjesht tek fakti se sa kalori ka një ushqim, ka të bëjë se sa më kollaj tretet, absorbohet dhe metabolizojmë, se ideja është që atë që konsumojmë ta përdorim për diçka në trupin tonë. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.